Qeveria Kosovës po synon të arrijë tri marrëveshje në kuadër të samitit të radhës të procesit të Berlinit dhe tregu të përbashkët rajonal, cili do të mbahet të enjten. Nga ekzekutivi kanë thënë se 6 shtetet e Ballkanit Perëndimor janë pajtuar për nënshkrimjen e marrëveshjeve për lirinë e lëvizjes me letër njoftime, për njohjen e diplomave universitare dhe të kualifikimeve profesionale. Pas gati 2 vite të negociatave në nivel të 6 shteteve të Ballkanit Perëndimor mes Kosovës, Shqipërisë, Bosnjës, Maqedonisë së Veriut, Malit të Zi dhe Serbisë, është arritur pajtim për 3 marrëveshje në kuadër të procesit të Berlinit dhe tregut të përbashkët rajonal. Marrëveshjet që janë pajtuar janë ato për lirinë e lëvizjes me ID karta, për njohjen e institucioneve të arsimit të lartë dhe për njohjen e kualifikimeve profesionale të mjekëve, dentistëve dhe arkitektëve. Marrëveshjet pritet të nënshkruhen më 3 nëntor në samitin e Berlinit. Pas hyrjes në fuqi të marrëveshjeve, fillon edhe konkretisht zbatimi i tregut të përbashkët rajonal, i cili do të bëjë heqjen graduale të kufizimeve dhe barrierave në 4 liritë mes mbi 17 milion banorëve të Ballkanit Perëndimor. Nga partit opozitare janë shprehur se do të vazhdojnë të mbështesin procesin e Berlinit dhe se shpresojnë që Kosova të arrijë marrëveshje të cilat do të garantojnë lëvizjen e lirë. Por ne si Lidhje Demokratike e Kosovës kemi qenë në favor të aktivizimit më të madh në kuadër të procesit të Berlinit, sepse kemi mbështetur si proces që nga fillimi pra i 2014-ës kur është nisur kjo iniciativë, dhe sidomos sa i përket pjesës tregut të përbashkët rajonal. Ndërkësh nga shoqëria civile kanë thënë se procesi i Berlinit është më shumë në favor të Kosovës se sa Ballkani i hapur. Procesi i Berlinit është proces me një përgjithësi ndërkombëtare, është investim i Bashkimit Evropian dhe Gjermanisë, edhe pse Serbia nuk e njeh Kosovën, dhe konstelacioni se si funksionon procesi i Berlinit është në favor të Kosovës si shtet. Procesi i Berlinit synon rritjen e bashkëpunimit rajonal në Ballkanin Perëndimor dhe në asistimin e tyre në procesin e integrimit në Bashkimin Evropian.